Jo një natë, një natë jo. Një se do kishe kalu, do kishe bë një relation me mua, do kishe nejtë me mua. Ka, pa Lushnjari, Eurovision, pa. Leja, se këto si lexoj unë. Qani Osmani, Mreti, pa. Që e kanë 7-8 çuna këto. Po do ishit martu me mu, jo vetëm për një natë, se për një natë s'kam nevojë unë. Eliza, kjo femër, kjo. O, zoti i madh. Oh, zoti i madh. Ku është ai barboni e vrafti malli zot. O ja qifsha robt. O e vraft zoti se s'mi ikën menja ke ai mo. Më është bo fiksim. Është bo për qi robt, është bo kurvar i pisët. O e vdekt ishallah. Akoma është atje? Akoma është atje? Akoma është atje? Pa po jo? Pa, mike thot pa. Pa, ja, erdhi kjo, u kujtu për mu kjo. U kujtu për mu kjo. Tu gjithë kundër prap. Të lasha 6 muj bllok, akoma vazhdon ti. Akoma vazhdon ti, akoma. Duke ditë që kam dy fëmijë për të rritë, jam budallaqe, jam debile. Nuk e di. Pa, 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 legen, pa. Ti o do zesh men, o do bosh njeri, ose nuk e di ku do përfundosh. Nuk e di ku do përfundosh, aq po them. Nuk e di ku do përfundosh. Gjuj se jam smun, kam 38 e një temperaturë. Shife. Bleva 30 euro ilaçe tani, 30 euro kara. Hec, keni zemër, s'keni zemër. Se për qi e di që s'më doni, po paktën zemër për bamirësi. Zerë që kur ke bo bamirësi. Vari karën për mu. Për mu që qi motrën. O dhe vrasi zoti atë karin, re, atë karin. Bamirësi Santorini, ç'lidhje ka? Në Santorini jam, po jam smur, jam si mut. Ç'lidhje ka? E pa lumtur jam. Mu edhe në honë me më qus jam mirë. Të kaluar, hec, hec, gjuj lek, sa shumë kalon mu, hajt. Hec. Le të kalumet dhe stërkalumet. Hajde, keni lek. Boll ke lek për kurva, boll. Boll. Boni sevap n'jetë, ju shef zoti. S'po e lexoj dot komentet, jeni shumë për zotin, i keni shirop sot. Sot lokali full. Do jenë tërbu sot ato buzëqimat kriminelet. Ja, morëm audiencën sot, na hani karin. Ah, qifsha robt. Sa keq jam. O, ju rujt zoti, kush më don mu, ju rujt zoti. Ju do jeni gjithmonë në zemrën time. Ju do jeni gjithmonë në zemrën time. Më keni bo njeri. Jeni mundu paktën. Më keni hap sytë. Më keni hap sytë. Faleminderit, më keni hap sytë. Për zotin më keni hap sytë. Tërë jetën kam qenë si barbone, pa bukse. Tërë jetën time. O zot. Zoti ka të thënë nga një anë të merr nga ana tjetër t'jep. Ka të thujnë atë fjalë. Jona është tërbu sot, Jona. Në më lëra se jam në depresion. Ai tjetri tu fol me kurvat, ai unë tu smur. Po më plas koka. Temperatura, hava, pidh, motra. E zonë në i sidi shalla. Kurvari qelbët. Njeri pa shpirt, pa ndjenja. O, njeri pa ndjenja. Kush ka mundësi me më çu këtë elefantin, në kishim shëru për zotin i qik. I qik se di që s'keni shumë lek. E di që s'keni shumë lek. Po paktën paguj ilaçet. Paguj ilaçet o njerëz. Kam ble ilaçet o zot. Muzik dashurie të dy shiko. Uuu, met ajo. U të shifsha robt. U të shifsha robt. U të shifsha robt. Ka rru burrin që ka në shpi, moj. Ka rru burrin e vet. Ka mërë t'ja qi robt, unë asaj do t'i fillojmë prapë t'i shkojmë burrit vet tani. A tani do ja qi robt unë, pa punë jam unë. Tire Black Eagle, nga shkove ti? Po këndon ai, unë smur ai këndon. O e vraft zoti ishalla. O e vraft i madhi zot. O të shifsha rob, shkoni më shajni. Shkoni më shajni. Shkoni më mallkuar që është nga suada, thujnë. Thoni më t'ja shifsha robt. O, o të shifsha robt. Do e bllokoj, do ja qi robt, do e bllokoj. Po kam frikë se më gju kundër, është për qi robt ai. Me bu bllok është i tërbu me. Unë do ja qi motrën. Ai po tallet me mu, po, po. O vdekt ishalla, o zot. Shkoni mër mallkojeni. Shkoni mër mallkojeni. O Black Eagle, po ku shkove, o vlla, ku shkove? I, s'ka pik zemra ky mo. S'ka pik zemra ky mo. Hajde ke unë. Po burrin ku dhe fusi, ke piçka vetë? Ah, sa femra të degjenerume jeni ju. Ju do vdisni, ju femrat si e puna e sajt, ju do vdisni. Juve do vdisni. Do vdi, i ka ramo në rrëkarin, i ka i jedhë mu të qifsharot. Qifsharot, gabel pidh motra. Do famë ti të qifsha plakën, Dhe fusi duke u qi me tre kalamaj, me tre fëmi, me burrin shpi, do ti do qi këta bëthqimin e Amerikës, që vdekt ishalla. O, sa kam për ta mallkun atë njeri, po prit, prit se jam smur tani, prit. Prit, prit, sa kam për t'ja qi robt, sa kam për t'ja qi motrën. A, me detun, ka për të vdek ai njeri, për zotin, e kam gojën mutën, le Ramo, Ramo, Ramo është mut, unë e kam gojën në qenë, mallkoj me zemër. Mallkoj me zemër. Qifsha robt. Vdekt ishalla. Ha mi egla, ju ne gjoti mi egla, vari karen. Qa janë këto me lal? Një lule, Allah, Allah. Do vdes. Do vdes. E piva i paracetamol, e piva. Mos do të pija dyja. Ja qifsha robt. Ma thyu prapë zemrën. Pak e thyme jam nga Tirana tonë. Po si s'i vjen turp me? Po si s'i vjen turp me? Si s'i vjen turp me? Nuk ka burrëri. Thash se ishe bo tamam, tha mu. A jam me burrë shpi, tha tu bo sikare me mu, tha. Më erdhi turp. Tani ka fillu prapë si pidh motre. Ai do vdesi mi, ai do vdesi, ai do vdesi mi. Ai do vdesi mi. Qeni mutit. Ai do vdesi. O Ramo do hysh ti, po shi se ti je për qiro, se ti hikën kur më gjujnë njerëzit. Ti hikën. Po Egla, ti je në Amerikë, unë kam giftera nga Amerika, pra më gjujti shoqja ime mjes 30k. Ti je në Amerikë, po ti s'paske koqe leku e gro. Po dhe të unë për ty. Vetëm kjo s'ka lek në Amerikë, vetëm kjo. Ajo kërcen e qesh. Ua, po ky si manjak, ë? Qa bo manjaku, shef të kurvën, e? Qa bo manjaku, shef të të kërcy? Ky këndon. Ka shumë veta në live? Po, po i bërë reklamë, normale. Ai ka vënë muzikë. U të qifsha robt. Ju prisht makina, ishalla. O e vraftë e madhi zot. O e raft një rrufe e mbyth. Jo, nuk kam ka fut bllok. Nuk e di sa është, është i kuq. Panadol, panadol. I kuq. Qa kancerozi ishe. O Ramu këtu je qifsha robtë? A je këtu? 13 veta kishin në fillim, po tani sa kanë? Plot. 110, u qifsha robt. Ja fam kurvës. Mos rini një, rini këtu. Se ju zje, ju gje kolera. Ah, zoti valla. Gjuni në gjo njerëz. Sa pa qef, hajde në. Keni zemra, s'keni mut. S'duhet përjetoj emocione në TikTok. S'duhet përjetoj emocione në TikTok. Do i qiro TikTokut. Ku është Ramo? Moj ti nuk është Ramo këtu. Një sekond. Nuk është Ramo këtu. O Ramo. Po hajde pra hajde, hajde, futu. Ika jora se s'jam mirë, nuk jam mirë, jam shumë.